Shembja e urës Morandi në shtetin italian, që la pas 10 viktima, ka rritur vigjilencën në të gjithë Europën. Drejtoria RSH-s Afrim Qendro në një dalje për mediat tha se nuk jemi në panik, as në emergjencë dhe as në alarm. Përkundrazi, jemi në monitorim të gjithë situatës. Edhe pse nuk ka vend për panik, ngjarje rënde e ndodhur në Gjenovë, Italisë ka bërë që institucionet të monitorojnë urat e vjetra. Autoritetet rrugore shqiptare thotë se janë 8 vepra në gjithë vendin që kanë nevojë për ndërhyrje për të sjellë në parametra normal të sigurisë. Shtirja e tyre është nga veriu në jug, por mëshqetësuese është ura e Drogotit. Kreu rrugëve Afrim Qendro thotë se pritet të përzgjidhet një kompani e cila do të bëjë një sundim të thellësishëm për ndërhyrjen e tyre. Ne nuk jemi në panik, nuk jemi as në emergjencë, nuk jemi as në alarm. Jemi në monitorim të vazhdueshëm. Është hapur një garë, dua t'ju them që gara është në proces final. Jemi në përfundim, brenda dy javëve ne do kemi kontratën me kompaninë fituese, e cila do të bëjë projektin dhe të gjithë elementet teknik që duhet të bëjmë në ndërhyrje për urat sipas listës paraqitur dhe atje ku do duhet ndërhyrje, plotësime, përmirësime ose do na duhet urere. Këtë gjithë do të na jap ky projekt i cili do miratoj dhe në funksion të kësaj ne do kërkojmë në buxhetin e vitin të ardhshëm që gjithë ky projekt që po bëjmë tani për këto ura që kemi problematike, ne ti buxhetojmë dhe të ndryjmë sipas një projekti të miratuar. Përgjithsisht sinjalistika është e plot, por ne kemi një problem shumë madh. Kemi disa fusha të cilat operojnë në transportin e madhrave, të cilat, kompanitë të cilat nuk e respektojnë korrektësisht peshën bjaks. Kemi kompanit që shfrytëzojnë lumejt, kompanit e naftës, përgjithsisht kompanit e kromit dhe kompanit e ndërtimit. Duhet që të respektojnë në mënyrë rigoroze peshën si pas kodit rrugor NACS, sepse urat projektohen për një jetë gjatësi prej 100 vjetësh, por në një peshë të caktuar mbi aks. Sipas kreut të RSH-s, shumë urave lidhet me gjatësinë e urës, shkallë ekspozimit, pesha mbi aks, intensiteti i trafikut në njësinë e kohës, gërryrja e bazamenteve lumore, mirëmbajtja, largimi i ujit nga sipërfaqja e rrugës dhe monitorimi që duhet bëjë policia rrugore për zhbartimin e sinjalistikës. Ai tha se RSH është në bashkëpunim shumë të mirë me policinë rrugore për sinjalistikën e vendosur në ura, e cila përgjithsisht është e plotë.